Edita de mersierat në këtë promovim të organizuar nga revista Kuvendi. Si që është bërë zakon ku në promovimet të kësaj natyre, bashkë me mua janë votuesi i revistës Kuvendi dhe autori i këtyre përmbledhjeve të autorit Zef Leshi. Dëshiroj të përshëndes në radhë të parë pamulltarin e kësaj qendre, domnun Gjergjin, që u treguaj i gatshëm për këtë aktivitet. Përgatitja dhe promovimi i librit poetik-publicistik Jam Pengu i Tokës përbën një ngjarje kulturore pasi Zef Leshi pa parashtesën i ndjeri, ne konsiderojmë të pranishëm sidomos sot. Ai është miku i secilit prej nesh. Për herë kur bie fjala për Zef Leshin, themi, Zefi nuk ka ikur, ti është vonuar për t'u kthyer. Zefi ishte mik i mirë dhe shok i dashur. Një krijues i mirë, por që kishte shumë kërkesa ndaj vetes. Ndaj e zvarriti publikimin e krimtarisë të tij deri sot. Unë nuk e prenga, falenderoj ata që më besuan mua hapjen dhe drejtimin e këtij promovimi. Dua që në emrin tim personal të ju përgëzoj për pjesëmarrjen në këtë promovim. Pjesëmarrja juaj është ndër jon, ndër i grupit organizator të drejtuar nga votuesi i revistës Kuvendi. Tashmë është bërë, është kryuar një traditë e mrekullueshme, ku në çdo rast në të mirë në të keq jemi pranë njëri tjetrit. Të traditë e gjetëm këtu dhe po vazhdojmë edhe ne që kemi ardhur më vonë. Shumë prej nesh nuk i kemi fare fisin këtu, për të organizuar eventet e ndryshme familjare. Por jeni ju, vëllezërit, motra, fisi, miqësia, shoqëria, jeni ju krushit që ju përcjellin në mëngjesin e ditës së dasmës për të marrë nusën. Jeni ju hareja e gëzimeve. Jeni ju dhe ngushëllimi i hidhërimeve pasi vetë jeta i afron të gjitha këto. Prandaj dhe dua të ju falenderoj personalisht nga zemra. Si fillim po lexoj paratënjen koncizet të përgatitësit të votusit dhe votusit tjetër jaku, për të alëm radhën se cilë për jush, për të thënë ato që fanë njeni për librin dhe zërë. Titulli këti libri shënimi është një nga bajgjet të zërit që kushtohet gjatë prengë, kur mori vesh vdekjen e tij të papritur. Bashkështu deshëm edhe ne. Dhe pse e dinim se Zefi po vuante për çfarë prej afro 2 vjetësh nga një sëmundje pashurueshme. Ai zgjati ditët e jetës së tij me forcën për të mposhtur vdekjen në një luftë të ashpër dhe të gjatë. Por fal një përpjekje më të shpejtë mund të kishte shmangur deri në natyralitetin e saj. Nëse, kështu ndodh me artistët, më shumë kujdesen për të tjerë se për vetën. Njëri u shpirtëgjerë, miku dhe shoku i mirë, Zef Leshi, shkoj të për shpejt, sa po i kishte kaluar të zletat. Atëherë kur duhej të shion të jetën, fëmijën, familjen, atëherë kur i duhej atyre. Atyre dhe neve, si qishte nga natyra e tij, i kudo dhe kurdo gjendur, mjafton të tinte se si se dikuj i nevojiti. Krijues i mirë, artist i mirë, që nuk e shfaqi veten dhe nuk kërkesoi kur talentin e tij. Nuk rendte tek numri librave dhe aktiviteteve, nuk shkruante kur dhe nuk fliste për veten. Ai tha dhe librin që po publikojmë e ka lënë në dorëshpim
dhe të pa organizuar. Bashkëshortja e tij Maria që vuajti dhe ajo për të mposhtur sëmundjen e zefit, i ruajti, i gjeti i të lëna aty këtu, së bashku me kërkesën time, kuptohet të votuesit të këtij libri, pasi e dija se diçka kishte lënë, sepse tekstu publikonte në një poezi. Si një mik i kulturës, ndihmoi daljen e numrit të parë të revistës Kuvendi. Dhe gjatë gjithë kohës ishte në këshillin botues të saj, si një ndër aktivitetet, si një ndër aktivitetet, pa lënë asnjëherë jashtë vëmendjes edhe gazetën Liria, në stafin e së cilës ishte edhe ai vetë. Me aparatin e gazetarit u gjendë pothuaj në çdo aktivitet të rëndësishëm të komunitetit shqiptar të Amerikës, në Washington, New York, Chicago, Ohio, në Boston, Philadelphia, për të fiksuar çdo ngjarje si dhe për të shkruar për to. Jam unët. Si çdo ta lexoni në një poezi të këtij libri, është rasti konkret i kthyer në art. Dhe i papërsëritshëm i atyre që mundohen të rrahin gjoksin për gjithë shka që ndrojnë së hapur se e kanë bërë, ndoshta edhe pse e kanë sajuar. Lavdia nuk vjen kur se e thotë dhe e kërkon autori. Ajo vjen nëse ka diçka për të qenë dikushi, nëse dikujt i ka lënë një mbres, një fjalë për të kujtuar, një punë të mirë. Zefi nuk la vetën mirë, Zefi la disa. Që komuniteti shqiptar i Amerikës do të kujtoj gjatë. Këto pak rreshta në vend të një hyrje që njeri nuk do të kishë shkruar, janë një e njëmita e punëve të tij. Në Shqipëri Amerikë, por sidomos në Amerikë e veçanërisht në Detroit, jam i vjerë se libri nuk do të zhgënjej sidomos adhurusit e poezisë. Konciziteti i krimtarisë së Zefit nuk do t'ju bezdis, për kundërsi do t'ju befasojni nga figuracioni dhe përdorimi imaginatës krijuese të një krijuesi që e njihte poezinë para se të shkruante, që e përjetonte momentin para se të hidhte në letër. Zefit nuk i mungoi ekonomia sa për të botuar një libër, por ai nuk ishte kur i kënaqur me punën e tij. Megjithatë, poeti i mirë madhet me nivelin artistik të krimtarisë të tij. Atëherë ftoj botusin e këtij libri, zotin Pjetër Jakov, për të përshëndetur këtë promovim. Nuk më kam vetë shumë gjë për të thënë pasi e këto i pandoj, por unë ju përshëndes të gjithëve për pjesëmarrjen sot. Ju të gjithë ishit miku dhe i njohuri i Zefleshit. Zefleshi ishte njëkohësisht miku ynë, miku i të gjithëve. Ashtu siçka tha dhe ndoj, mua më duket se ashtu. Pra, ne kemi shumë për të thënë për Zefin, të kujtojmë çdo herë, sa herë që bëjmë aktivitete për librat, sa herë që mblidhet stafi i revistës Kuvendi. Unë të thëmë që këtë libër nuk është këtë puna e Zefit, por Zefi asë një herë nuk u kujdes personalisht për të botuar një libër, me gjithë se ne ja përmenshim shpesh. Hamo se do të botoj pas një viti, hamo të presa dhe pak, hamo se janë gati, kështu e linë të punën ti, dhe i sa bashkëshortja e ti u kujdes, edhe unë fakti kam thënë që duhet të gjenë ku i kalen Zefi gjitha letët e bloqet të shënimeve dhe sot një pjesë mirë e tyre janë aty në fund. Pra, unë jam bështetur në punën time vetëm në qëfar kam gjetur në dokumentacionet e Zefleshit. Zefleshi e njëte këtë lojë arti, edhe thëmë me plët bingje se e njëte mirë. Për diri sa e njëte mirë,
ai e shkruante edhe mirë. E shkruante edhe mirë. E them këtë, pavarësisht se këtu nuk jemi për të folur për vlerat e librit, pasi sot jemi në një promovim. Thjesht në një lëvizje, jo për të diskutuar një libër, ku mund të futeshim në detajet. Pasi, qenë në vargjet e parë, në 5 rreshtat e parë, Zë Freshi ka metaforën e përdorur aqë bukur dhe aqë në vend. Të gjitha poezitë e Zë Freshit nuk janë shumë për ato të paka që janë. Janë të nivelit të lartë artistik. Nëse cilin për tyre për të marrë një nga një, nuk është koha ndoshta dhe nuk është asë vendi, them me plot bindje, pasi unë i kam të gjitha të nënvizuarët, se Zë Freshi e përdor aq bukur metaforën, se Zë Freshi e ka përdor aq bukur krahasimin, se Zefi e ka njohur të lloj arti, pa hyrë në detajet e në rokjeve, të tingujve, të gjitha tyre partizanoreve që duhen në fund të vargjeve, pa përdorur asnjë rim foliore, e tjera, e tjera, e tjera që ka ky lloj arti. Unë ju përshëndes shkurt dhe ju them dhe mendoj se Zefi ndoshta më vonë mund të ketë edhe një libër tjetër në formë të albumit që e botoi së pari. Pra, kjo nuk është libri i parë i Zefit. Libri i parë i Zefit ka qenë një album i botuar në vitin 2006. Dhe i promovuar në qendrën e Shënpajt. Sot ju përgëzoj nga zemrat që merrni pjesë këtu. Uroj të ndjeheni mirë me vargjet dhe me çka shkruar të Zë Freshi. Ju falenderoj. Stoj këtu të na përshëndes në cilësinë e një dashamirësi të librit, udhëheqësi shpirtëror i një komuniteti të madh siç është ky i Zonjës Shpajtore, Zotin Domnu Gjergji. Zefin e kom njoft, bukur do kohë, më kalon për shtypje një artisti, një njeri që jeton të më artin, një instrumentist, një këngëtar, një njeri që zbërthente me qenjën e ti të poetit dhe shkrimtarit, edhe shumë virtyte tira mjaft të larta, por ma mirë me thëmë shumë të larta. Është bashkan gjitë me grupin tonë ka se kohës, dy kishat, dy qendrat fetare, për të dalë në ndihmë atyne që kishin shumë probleme me dokumentacionin, me qëndruhe, me mujtë me qëndruhe në Amerikë. Edhe në ato time që o bashku me neve, gjithëherë kishte fjallin e mirë, gjithëherë ishte një njëri shumë i sinqert, i qelon, për bisedë, me ndigjua dhe me folë. Sa kom shikjue, sigurisht kanë me folë njerëzit me kompetencë, për këtë libër dhe punime tjera që i ka Zefi, unë kisha mi propozue familjes me bëni përmbledhje gjitha shkrimeve. Atëherë kisha me pas në tëndësi një pamje që i kishte me në izbulue e me në bëmë me pa vërtet kush ka qenë Zë Freshi. Por në këto qka i kom shikjue dhe me fatin që e kom pas me njohë dhe kemi bisedu e kom njohë dhe gjatësmundje, kom shku në familje, si të tyrë që e kemi pas si të priftit, të meshtarit, një njeri cili asë gjanë nuk ka lënë negative. E shkrimet e tia e shef notën pozitive të vlerave, e shef se dënë me qitë në dritë gjitha e qëka është e bukur, qëka është e mirë, qëka është fisnike. E përgëzoj familjen, komunitetin tonë që e ka pas në mesin tonë një artist, një njeri, një krimtar, një vla, një shok, me këto dimenzione që Zefi në italianën të kuptojmë dhe të njohim. E di se familja, kjo është ashtë një rast i këti promovimi, e është një detyre jona e qendrat fetare, institucioneve, e përgjëzoj kuvendin për këtë vepër që e ka pjetrin, për këtë vepër që e ka o kujdes dhe e ka botue,
dhe dhash Zoti që në komunitetin tonë mos na kemi gjona negative, por gjithëherë artja është fisnikria njeri, thirja njeri, me qitë në pa dhe në dritë, ajo që kanë shte bukur, që kanë shte mirë, që kanë fisnike, që kanë shte për të mirën tonë, si shqiptarë dhe të komunitetit tonë. Edhe në herë ju përgjoj, ajta është në shikion për i lumi qëllore, dhe dhe Zoti kemi kësi rastesh për Zefin mbjellë me prepë, për ti qitë pa në botim në dritë edhe gjona tira që i kalion. Faleminderit. Tani ftoj publicistin e njohur Zotin Rush Dragu për të na dhënë mendimet e tij të librit. Mirëdita të gjithëve. Të nderuar domnuo, të nderuar bashkëshorti i autorit, Lolo Marie, të nderuar Pjetër, të nderuar drejtuesi i këtij promovimi të librit. Kam kënaqësi, njëkohësisht një edhe emocion, flas 2-3 fjalë për librin dhe për autorin. Me autorin Zë Vleshi, unë jam njohë në mërgim. Ashtu si edhe një pjesë juja e keni njohë Zefin. A ishte një njeri që vëron të vetë ndusjeshit edhe atëherë kur kontraditat vinin dhe acaroshin. Me Zefin më bashkonin shumë gjera, gjatë kohës, të shumë që ne që nërëm bashkë. Më bashkonin librat, më bashkon dhe jeta e shkollës mesme, pavarësisht se ndej të nërshme, por që kishim jetuar në një qytet si Shkodra, në një qytet kulturës, që kishte teatrin, që kishte stadionin, që kishte aktivitetet e rinis, që kishte aktivitetet letrare. Ashtu si që tha dhe Pjetri, Zefi edhe nga profesionin që ishte mësues i gjuhës të letërsisë Shqipe, ishte një njohës i mirë i letërsisë. Dhe kur fliste për letërsinë, në përgjithësi dhe për poezinë dhe çanti, ai fliste dhe pasion, dhe kishte një këmbëngulje për vete dhe për tjerë, që për çdo punë duhej që qëllimi ishte maksimal final, mesazhi që shkonte tek masa, tek gjithë, një mesazh se si duhet ndërtuar jeta diçka më mirë, diçka më bukur, diçka më pak konfliktuale. Zë Vleshi për jetën e vet ishte këmbëngulës. Unë edhe sot që kam librin e tij në dorë, e mendoj se është përpara këtu në vendin e njënit nga dy këta kameraman, sepse Vleshi ishte i dashuruar edhe me teknologjinë, edhe me kamerën, edhe me aparatin fotografik. Ai nuk mendonte, edhe vraponte me kamerë dhe me aparat fotografik, dhe nuk mendonte për fitimin. Ai kishte pasion. Ishte pasion arti, ishte pasion letërsia për të. Pamërsisht se edhe e si një tjerë kishim nevojë, se në fundin e muajt me zëri pagunim, i pagun dhe i pagunim bila. Një diçka e veçanë, me qenë sa ashtë edhe promovim, edhe nuk ma lejojnë ku fite e promovimit, a i kishte një natyrë që edhe pse bashkëpunonte me revistën Kuvendi, që ishte nërë bashkëpunëtorët më të ngushtë Pjetrit, dhe në njësmetarë për daljen e numrit parë, a i nuk heziton dhe të bashkëpunon të edhe me radion, a i nuk heziton dhe të bashkëpunon të me dy televizionet që kishin aktivitet në komunitet. Nuk e vuën të kompleksin se po bashkëpunoj me televizionin një dhe do marrin i natë televizionin dy, ose janë asilta. Pra nuk ishte këto komplekse, ishte i zhveshur. Përveç se një shok i mirë, ishte një familjar i mirë. Si gjithë me prindrit që jemi këtu, e menon dhe gjithmonë të armën e fëmijëve, ashtu si që e ndrojmë dhe e menojmë dhe na. Menon dhe matë mirën si gjdo prindë. Dhe në që se ju kini matë librin në dorë, dhe ju lejoni që të matë pak minuta, do përpichem të receptoj një vjersh, mesazh, që të kërcjetët trupit, nga fillimi rreshti dhe në fundin e ti, kur e lexëm. Nuk duhet ta kuptojmë këtë poezit e ti, mesazh, vetëm për fëmijën e vetë, për vajzën e për djalin, por në atë poezit, unë shikoj edhe dy djemë të mi,
Në poezi, unë shoh edhe dy ose tre vajzat mesa. Shoh fëmijët e gjithë secili. Përplasem rrobatën, përplitem me tokë. I zemruar nga zërin, qirën për tas, kupën e qilit e bëjt cop-cop, dhe qtio birë të kjesh i dhe gasë. Gjumin tani se bej me orarë, për këtë ankuar nuk jam kur, mbase i qetë zdo jem në vartë, që ti o birë të behesh burë. Jeta nuk qenë ka fushë e vderuar, kështu më patëm dikur i batë, që sofrën të kesh gjithmonë të shtruar, mendo e puno birë, ditë dhe natë. Ti lotë në sy, kur s'ke me parë, e gjatë kjo rrugë shtizje dritë shumë, sa herë jam shembur, fshehë pas duke qarë, me lotët e mi ndë mbushej një lumë. Lugat ndaj netë dhe shpesh kam kaluar, përleshur me brengën gjerë në agim, dhunë shumë buzën pastaj kam kafshuar, që ti mos lëndohesh kur i rrimë. Do vi një ditë, as dua ta them, i vetën do qash, jetën rëbësh, i gjallë në këto vargje, unë do të jem me lezë me zë, nëse malë do të kesh. Pra është një mesazh, po si kjo poezi, që unë nuk përpoqa të jap emocione, për nga që nuk jam aktor ndoshta dhe nuk e emocionova, thënien, ka të tjera dhe të tjera. Si të gjithë emigrantët mallin për atë në çdo takim, në çdo kafe, ai e shprehte. Sot dëshoj përsi të marr pak minutë, pak kohë për të lexuar se si në kohën kur sigurisht gjenia emocionale e autorit ka qenë se nëna e tij ndoshta e vjetër, edhe çdo njeri i vjetër kur ka mosh një mosh, ka kohën për t'i lanë lakumiren kësaj botët, njënde në vetë vetë e dhinjën se a do t'arri të jetë pranë në ditën finale. Ikën me nxezet, shkundur avese, ditët gjysë më tërë, me marudhin balin, endrat e lodhura këputu shprese, bashkulltar me mua është mavi. Si ikëm kështu pluhur po leni, shpurtun me soli dhe rikto, lezër e mullë të redini ku jevi, kodë shken ma shkrin, mali për ju. Mali për nenën me nxalë dhe frikë, balë ngrysër e nenën për ne, a të t'jem pranë atë ditë, kur lodit të shkrihet me të në vejë. Kalon këtë vepër, kalon edhe një vepër tjetër që është një libër, një album fotografik i punuar jashtëzakonisht mirë, në kushtet vështira financiare dhe me kostët të lartë, por me gjithat dëshira e madhe e tij e bëri që ta publikoj atë libër. Ai libër është jeta jone e komunitetit, jena na, jeni ju, janë njerëzit, ata që lanë një vulë, që në të artëmën brezat mrapa do të shohin se kush ka qenë dhe kush e paraciti jetën e këtij komuniteti. Ky është libri i dytë, duhet përgëzoj nismën e zotit Pjetër, gjithashtu edhe bashkëshortës, dhe ju faleminderit që më ndihmuat dhe u mora këtë kohë. Faleminderit Rush Dragu. Zefi ishte një nga njerëzit që i kishte hije fjala, i kishte hije buzëqeshja, i kishte hije ai kostumi kombëtar që në shumë aktivitete e kemi pa, i kishte hije ajo mandolin që aq bukur i binte, pra ishte një ndër artistët e këtij komuniteti. Stoi këtu të thoj diçka prek topallit. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje dhe të nderuar në panel. Unë këtë ditë u njoha me poezi. Ky është një fat për mua, por fati i keq ishte që unë nuk jam njohur kurrë me autorin. Të nderuar pjesëmarrës,
Ne vetëm në fakt që sot po marr pjesë në pavarësinë e këtij librit të autorit Mendjen Dritur e Pen Argent Zefleshi. Me autorin lidhen tre gjëra. Kemi lindur në një vit. E dyta, ka marrë formimin e mesëm dhe të lartë në qytetin tim të lindjes, në djepin e kulturë të drejtësisë artit e të fotografisë në shkollën. Dhe se treti, të dyve në lidhë sofra e drejtësisë dhe artit. Unë me parë nuk e kam njohur, por ky libër i dhëruar nga Zoti Pjetër Jaku me bën të krijoj një pasqyrë 50 vjeçare të jetës artistike të Zotit Zefleshi. Në poezinë e tij, aq të ndjerë reale, jetësore, ishin tepër të arrira artistikisht. Me ngjanin si një gotë ujë kristal i mbushur nga burimet e Bisakut, vendit ku lindi autori. Ato ishin poezi, jo për të mbushur faqet e librit, por zbrastin e shpirtit. Zefi është një poet i klasik, gazetar, profesor i shkollës e gazetarisë, fotograf marubian, i cili fiksoj me menje, penën e aparatin e ti, jetën reale në adhe dhe të shqiptarve këtu në Michigan. Jetove 50, shkrujte për 100, ty të gjenjë në çdo fletë, o poeti im. Sa të gjalla intervistat dhe shkrimet gazetareske, sa të gjalla plët emocione vinë, lexuesit dhe nditen sot me detajet pa zhurgan e fjalësh. Megjithse edhe paraforsi e konsumoj, unë kisha përgatitur një nga poezitë e tij, librin e kam lexuar gjatë gjithë kësaj jave, Mesazhi, por te kjo për poezit më duket se poeti Zef, si kur shpitrisht e ndjenë se si një meteor të libur shpet nga këtë botë, dhe në këtë poezi mesazh më tepër i drejtohet djalit të tij si trashëgimtari kryesor, dhe unë po citoj pjesë nga kjo poezi. Kupën e qelit e bëjnë cop-cop, veç ti o bje, të kesh, jetë e gaz, mbase i qelë, zdojem në varë, që ti o bje, të bënsh burë, që sofrën ta kesh, gjithmonë të shtruar, me no për no o bje, ditë dhe na. Sa herë jam fshehur, fshehë ta zduke qarë, me lotët e mi, ndo mbushe një lungë. Pastaj kam kapshuar buzën që ti të mos këndosh ku robirin. I gjallë në këto vargje unë do të jem, me lezëm me zëmë nëse malë do kesh. Kjo vargu i fundit më ndoj se që është vetëm për adresuar djalit ti, por për gjitha to që e njohin, edhe se njohin që e duhet se sympatizojnë. Pra në qo se të gjenë të gjallë autorin, e gjenë po të zëmë vërbet e tia. Duke lexuar librin me lapsë në dorë me një frymë, vuajre se botuesi ka vënë titullin nga poezia Kjo natë. Toka e të gjithëve do na mbajt peng. Dhe nuk kam hasur asnjë vend gjatë lezimit të poezisë atë ditë kushtuar gjatë tim prangës. Të janë disa sugjerime lidhe jo me poezinë, por lidhe me pjetën vija, për që të bëjnë diçka më të mirë në të ardhmen. Edhe ilustrimi i librit me foto ishte një vlerë shtuar librit, por sipas mendimit tim, përveç kosës së botimit, po të ishte me ngjyra, do kishin vlerë më të madhe artistike. Si edhe në pak raste, prezantimi i emrave të fëmijëve poshtë fotot me shkurtime jo i dëvuar mirë. Si edhe botimi i njoftues në fund të librit, mund të ishte në veten e parë, thjesht me një korrektes letrare. Koha ashme mund kishtë të zëvëndësuar me kohën e shkuar, pa i urë vlerë të edistikë dhe sajë. Pse jo, me që edhe vetë autori Zefi ishte një bashkohor, dhe unë këtë libra e që një memorial për autorin, do t'ishtë të them një gjo jo shumë e kushtushme, por edhe me vlera, pse nash kopje libet mos kishtë një CD, një orë e gjysë, nga fragmente nga jetë e kërësorë ati që të jetë për libet një gjallë më të mojë. Se fundi, për të prejësuar vepën dhe jetën autorit, duhet të shpreh disa vargje të një këngën.
në gjatë osmani, fukaraja. Fukara është ai njeri që s'ka nderë e s'ka zemër, e i pasën veç ai që për të mirë ka ba një emër. I tillë poeti Zefleshi. Ai la një emër, ai la veprat e tij. Herojt dhe poetët nuk vdesin, ato përjetësojnë. Faleminderit. Faleminderit Prek Paballi. Tani ftoj bashkëshorten Marien, që dëshiron të falenderoj dhe të përshëndes pranishtin. Përshëndetje gjithëve, ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen. Zefi ka fillu të shkruaj që para se unë ta njisha, të shkruan të poezi dhe në për gazeta, por kishte pasion dhe fotografin, edhe filmimet, edhe muziken, por jeta nuk vjen gjithmonë si që mendojmë, dhe si që duam ne. Zefi ishte shumë i dhënë mas aktivitetër në komitet, por nuk e mendoj që jeta ati dhe ishte faqe shkurëtër. Dhe me gjithë dëshirën e ti për të nëzirë vetë këtë libër, e nuk e arriti. Por Zefi kishte shumë dhe miqë, dhe njëri nga këto ishte Zoti Pjetër Jakub, që gjithmonë avu ti dhe i ka ditu shumë mirë dëshirat e ti. Dhe kur unë mendoja që të bëja diçka për këtë shkrime, Pjetri me mërë në telefon dhe më thotë që e di që Zefi ka lënë shumë shkrime, por duhet të bëjmë diçka për t'i mbledhur dhe për t'i bërë një libër. Dhe unë, në emër të familjes time, e falenderoj Zotin Pjetër Jakub për punën e tij. Falenderoj gjithë organizatorët, falenderoj gjithë ju për pjesëmarrjen që jeni sot këtu, për të ndarë këtë moment të rëndësishëm për familjen time. Gjithmonë gëzim e paqe në jetën e në familjet tuaja. Falenderit Maria. Tani, kush ka dëshirë të thotë diçka, mund të paraqitet në lidhje me librin, me autorin. Arta Simoni do t'ju lexoj diçka. Përshëndetje gjithëve. Unë personalisht nuk e kam njohur Zotin Zefleshi, por nëpërmjet fjalëve të vajzës saj, me cilën kam punuar shumë, dhe sa krenare ndiha ajo për babain e saj, artist, që i vinte instrumentave që shkruan të poezi, që ishte në simulans një sesum. Në lëvishin shumë gjëra bashkë, unë sa po pishar dhe atëherë dhe ndiha shumë grovë, që edhe këtu pas ka një sopë Shqipëri, pas ka një sopë të shpirtit të shqiptarve, të shpirtit tonë atje. Jam shumë emocionuar, pas shumë poezit e ti, dhe një do të lexoj vetëm një, që nuk është lexuar akoma. E humbur jam në dhej të huaj, pa himën, pa plëng, pa tapi. Këtu viti ka 1000 muaj, dhe dita tu të bëhet 1000. I nga ditët, si buaj të egër, duke luar kohën, fantazin, po flas në vete, e me këtë jetër. Këtu është limiti njeri. Arkivin e dhimbjeve e pasuroj gjithdo të qast me të dhëna publike e intime. Kaloni në tej po të gjeni rast dhe do të mbyteni në dhimbje të tekje time. Faleminderit. Ju përshëndes gjithë, faleminderit për pjesëmarrjen. Është një përrim librit diqë si ndryshën nga përrimet e librave dhe prezentimet e libra, dhe përnisht autori është një pranishë. Këtu e banë edhe matë njëshëm edhe lezimin e poezive. Autori le një autograf për ju gjithë. Në që se merë një librin, gjeni poezi, gjeni kritika letrare, gjeni shqetsime të politikës që ndodhë dhe adheon tonë, gjeni përshkrimet të aktiviteteve që ndodhin këtu në, që ka ndodhë në komunitetin shqiptar të Michigan, dhe jo vetëm Michigan, po deri në Washington DC edhe në vendet tjera të Amerikës. Pra autografi i poetit janë poezit e ti. Unë kam s'kjell të poezit vogla, që besoj se ju do gjeni lidhje direkt e personale në vargjët e ti. Këthimi. Nga le i largët, ktheva një ditë. Dy çanta të randa dhe kostumi zi, me voçonin dukshëm nga njerëzit e mi. Me shohin ca sy që si dëshifroj, dhe disa që qajnë nuk po i kuptoj.
e ulash fjallën, këtu dhe të ri, kur nuk mund të shihja as njerën në sy. Këmëllë një fëmije të mi, fillimi dhe fundi lumëtërisë, kufiri i gazit dhe brengës, fëmijët e mi, fillimi i vajit dhe këngës, fillimi i fundit pa fund të desha të isha unë. I kam zjedhë të shkurtra, besej se nuk po ju zgjatëm vetëm edhe me një që më tuk shu personale. Nenës, e ti, moj nënë, se ki dashur t'i botën, për herë kuptuar të kam. Ti më angushtoje a orëtën, vetëm me një afsham. Ju faleminderit dhe për gëzimin e rëmisës kuvendit dhe zëtejtët e rëmë. Të ndërruar familja së Fleshit, klerik të ndërruar domnua dhe domno Gjollaj, kryesa e nderit të gjithë të pranishëm, se të gjithimi të ndershëm dhe të nderuar, se keni ardhë këtu sot që të e përkujtojmë një ndër njerëzit ma të mirë, gazetarët ma të mirë, publicistët ma të mirë, që kemë pasë në komunitetin tonë, që na la para disa kohë, por që ne gjithë mund të përkujtojmë. Unë në Zefleshën e kom njohë nga afërë, kom pasë mikë të familjes, kom shku në festa, më karë në shpi, në festat e mija, dhe kom pas gjithmonë nderë që ta kom aty pranë. E sidomos, kur këndonte në për festat tona, në gjatë të atë natë në bate, si me kënë jo tre orë, por në dukej që duhet me nej me Zefin edhe me ditë të tëra, i dashtën në biseda, i dashtën në tryeza. Asë njëherë nuk e kom pat njëri që është prish me dikantë për me i shkatrua dikuj në një të bimë. Ajo është një cilësi dhe morali lartë i një burrit në ërshëmet mirë, sepse mërgimi ka dhe halët e veta dhe ka njëherë gjithë kush edhe mund t'i lënohet edhe me jetën, edhe me shokun, edhe me familën, edhe me çdo njeri, por a i mban të këto principe të rralla. Në publicistikën e ti të parë, që tha Pjetër Jaku, ka ba një përshkrim të shkëlqyeshëm të një 10 vjeçari. Në fotografinë e ti shihet një histori e gjallë e komunitetit shqiptar në Detroit, por dhe ma gjanë. Dhe ai kishte ba ato fotografime, duke nejtë kisha shën palit, një ani e ofendoj, pak edhe i thot, po ti zef, mua se më kejtë qitë kërkon, si mu i menoli ke ba 500 fotografinë një liber, e unë nuk jam aty. Më fali, tha zotni, unë këto njerës i kom marrë në aktivitete shqiptare. Kur konë s'kom shkuve me e marrë të shpia ti, ty e nejnë kalë tuk, tha me gruaneve të se familjeve. Më ka metën në shpirta e do me thanje, se do të thot njerësit aktivist punëtorë që kanë punu dhe punoj dhe do të punojnë për qeshte komtare, do shta ka herë janë dhe pasqyrua ma tepër. Por këto, Zefi nuk i kishte marrë në shpio se me i landi ku i favarë, por i kishte marrë në aktivitetet e aty në njerëzve për të cilin a i kishte shkryo dhe kishte fotë. Dhe kështu duke arën dhe njëherë në nëllin me Pjetër Jakun me 50 vetë, duke arën nga New Yorku, sepse a i ka shkryo dhe në gazetë një lirja, ka shkua në manifestime komtare. Dhe po i thëmë të vërtetën se kë njëri ka haqua dhe shumë nga gjepi i vetë dhe ka di gjithmonë se qeshtja komtare nuk të jetë, por të me. Edhe këti i kishtë marrë dhe i ka marrë, jo veç ati, por gjdo njeri u që është marrë me këto aktivitete, vetëm i ka kushtuar. Pra ndej, e përgëzoj edhe familën shumë, përgëzoj autorin, edhe ju të gjithve që nuk i harroni njerëzit e mirë. Do të thotë, historia muj me harrua, por kur nuk flenë. Dhe njerëzit, si Zefi, nuk do t'i harrojnë, por shpresojmë se një ditë, do të takohemi me te. Herën e funit, kur shkoha në shpi me vlaun tim dhe profesor Lula Shpalushaj, e zgjedh me të shpia, edhe në fazat e fundit të jetës, ishte shumë i fort, i pregaditun për ato ditë që do të shkojmë të gjithë një ditë. Edhe kur duhet me jashtë gruaja,
i shoj dhe gjatë, tha, ky ka shkua, tha, por po mbahet para ju shikort. Kështu ka kërë dhe zefit. Dikon, dëshmime, përkëtime, përkëtime. Dhe e këmi gjoga për oratorim tanë të spikator. Vjen Gjovalin Kaqori, një ndër aktivistë të këtij komuniteti. Ju përshëndes të gjithë dhe ju të pranishëm, i nderuar Domloj, i nderuar Marie, ti e dërdhënue, ju përshëndes edhe zotit Pije dhe veçanërisht ju përgëzoj për këtë nisëm, për të na provuar sot në këtë promovim të librit të miku ton Parruar Zefleshi. Unë me Zefin jemi njoft para shumë vitesh, kur të dy ishim të risa, po kishim marruar shkollën, unë inxhinier dhe Zefi mësues, në radhë punojmë në zonën ku Zefi ishte lindur dhe ishte mësues, e që atëherë jemi njoft. Zefleshi rritet nga një familje mrekullueshme, e dy gjagjallarët mrekullueshëm, me babajnë e tij shumë fisnik, po veçanërisht me gjagjajnë e vogël i cili dhaj u nda nga jeta para kohe, por që ka qenë një jurist me emër në Republikën e Shqipërisë. Pra, duhet them që prejardhja ka të bëjë shumë, dhe i tillë ishte dhe Zefi, pjesë e kësaj prejardhje, e kësaj familjet mrekullueshme, i cili e reflektoi tërë jetën e tij, me punën e tij, me krijtarinë e tij dhe po dhe me familjen e tij mrekullueshme, me Marien që ishte mësuese, me fëmijët të cilët ishin dhe janë shembull këtu atje dhe këtu në komunitetin tonë. E ne kemi nevojë t'i kujtojmë shokët, miqt e veçanërisht ata të cilët me punën, me veprën e tyre, kanë lanë vlera, kanë lanë pozitivitet në komunitetin shqiptar këtu në Michigan. Prandaj, duhet t'i them dhe familjes, rofshi, e kujtofshi, dhe Zefleshi do t'jetë i paharruar në mendjet dhe në zemrat e gjithë atyre që e kanë njoft dhe kanë pas bashkëpunim me ta. I përjetshëm kujtimi i tij, edhe inshallah në gëzime e në dasma në familjen e Zefleshit dhe gjithë ju të pranishme. Ju përshëndes. Vjen në publicisti Zef Përgega dhe ai do të thojë diçka në lidhje me librin. Është një ditë sot, një ditë kujtimi që nderojmë një shokun tonë. Në fakt është bërë një setore familja dhe revista Kuventi, që do të ishte edhe më mirë sikur një pjesë tjetër e kuriozëve të komunitetit të ishim më afër në shërbim të këtë botimit të këtij libri, po sigurisht kur ta lexojmë në botime të tjera ndoshta do të plotësohet, por gjithsesi është një nisë shumë e mirë për ta kujtuar këtë njeri. Siç u tha këtu, ka punuar shumë, po ka shkruar pak. Por poetët janë njerëzit e fjalës së shenjtë dhe ai mund të bëjë një krahasim kështu, se dhe Shën Francesku i do të papte gjanat, po i do të sakta. Kështu që Zefleshi ka qenë kronisti i kohës, përsa jetoj e punoj, e vlerësojnë kulturën në komunitetit dhe e konsideroj si një domosdoshmëri në atë përshlekt malë që ishte kultura dhe shkrimi në një diasporë. E përshkruan, do më thënë, njerëzit që kanë njohur Zefin, më afër. Unë kam pas një dashamirë, më tepër nuk më ka rasti më nejtë shumë me te, por ishte një njëri pa vese, edhe një, kishte një, në shpirtin e ti, kishte një gazë pa përshkrushëm, edhe që, më thënë drejten, ne që jemi nga mirë dita nuk e kemi shumë të spikaturat e jemi pak më të vrashtë, edhe ishte një shembull për ne, shembull për komunitetin dhe shembull për gjithë. Nuk do zgjatëm, por këto iniciativa le të shërbejnë edhe për një zgjim të tjerëve,
edhe për mirëditorë që do të marrin pjesë edhe në aktivitete të tjera, jo edhe vetëm në disa aktivitete që janë të profilizume, por edhe në të nderojnë edhe aktivistat të tjerë, edhe të nderojnë edhe atë që shkruajnë, atë që botojnë, sepse ai shkoi dhe botoi falas, shpenzoi jetën e vet, punën e vet, por kështu janë poetët që kombi do t'i nderojë më vonë kur kaloi jetën amshuar. Faleminderit për ju prezencën edhe gjithë atyre që u morën me organizimin dhe botimin e këtij libri. Faleminderit. E ndjej për detyrë obligim shpirtëror që edhe unë të stem në këtë promovim të librit të refleshit që unë në rrafë, edhe unë bëllat. Ky libër ka pjesë nga shpirti autorit dhe portreti i tij brillant do jetë i përjetshëm në kujtimet tona dhe të trungut familjar. Faleminderit. Do vini sot i Fran Vokri, besoj në cilësinë Fran kryetarit të shoqat. Pra parë respektoj të gjithë pjesëmarrësit. Unë si një mirëditor, si një vlla, një shok, një bashk adetar i Zefleshit, jam mjaft i emocionuar në këtë moment të sotshëm, sepse e ndjej sikur Zefleshi ndonëse nuk është sot i pranishëm në ne, po sikur më ka ftu sot që të marrë pjesën të promovim, që është mjaft domethënës për jetën e tij. Zefleshi lini në shpatatin e maleve të mirëditës, realisht në Bisakufanit, në ato kodra që janë mjaftë të larta, thepisura, po mjaftë krenare dhe frimzuse, që më mërmenjë që edhe Zefi ka marrë frimzim në ato vene ku ai lini dhe uri. Jam mjafti knashur sepse në këte me qa shofun, ma është sa e konceptojon, këtu janë nga gjitha trevave që jemi në tek komunitetin e Michiganit që marrin pjesë sot në promovimin e librit të Zefit. Edhe mu më duket shumë pozitive kjo. Dhe ndihem mirë se folën ma shumë jo mirëditorët, por këta të tjertë, sepse me sa kuptova unë, Zefi ka lënë mbresa këta njërë. Pa mbërësi se nuk ishin le e rritë me Zefi, si shka plot një një torë që jam edhe unë. Dhe unë them që nuk jam që unë jam një letrash që shkru, po jam dashamirës si letërsisë. Edhe në të shkrimit e Zefit, edhe të gjithë letrarëve të janë që letrarët e kanë këte veti që sigur rrezët e dillit e shkrinë akullin, letrarët me penën e tine, me shkrimit e tine, me pozit e tine, zemrët e ngurta i shkrinë, i zbusin, i bajnë që të afrohen njëna me tjetën. Kështu që edhe Zefi me shkrimit e tina në kalanë, si që dhe u lezu nga parafolësit, mesajët e tila. Ndaj, unë ndjej për veti obligim, ndjej edhe për t'ju them dhe gjithë që të afrohemi sa më shumë në përmjet këtine fjalëve të mira, fjalëve të amla që njërësit e penë si shkrujnë, që ta du më shumë njën i tjetërin, e të respektojnë më shumë njën i tjetërin. Besoj e shpresoj që ne kemi plot njërës të tjerë që edhe shkrujnë, edhe ashtu kanë mundësi me dhanë më shumë, por që du t'jemi më aktiv që të afrohemi me komunitetin e të gjithë për së bashku të punojnë. Ju faleminderit gjithëve, respekt e familjes. Domnua, familja, Petriaku, me të vërtet është nerë dhe knaqësi me marë pjesë sot, këtu me ju, me folë pri njërë që jaj nuk jeton me ne, por veprat e ti, spari, ky liber duhet me keni mirë, se fjalla është për Zefleshin, ju që e kini njoft, edhe unë e kom njoft, e dini shumë mirë se mos parit a kjen i njëri mirë,
E njeri mirë vetëm bën vepra të mira. Zefleshi në kënë shembul në këtë komunitet, i cili ka nevojë shumë për siljet e Zefleshit kurit e gjallë në këtë komunitet. A me të vërtet ka pa shumë vërtyte të mira, si artist, si fotograf, më ka thonë pronari i gazetës i Liria Bebi Bajrami, Zefleshi është një fotograf i mrekullueshëm dhe punë që i qote prej Michiganit, që në gjarje që ndodhshin këtu në Michigan, si që është sot, ato e në nesret, fotot, fjallime, gjitha gjarje që ka ndodhshin në atë dit, ishin pregaditu na kur mrite biljas zotive i barami se kuptote që si mund sa atë shpejt me i krye ato detyra shumë të shtira. Por Zefi ka pas zemrën e male, a i ka dasht familjen, Zefi ka dasht komunitetin shqiptar ku në Michigan, e ka nerua gjdo plan, gjdo gjurëm që e ka shkel në për Amerikë, ku kanë kënë shqiptarët, a me vërtet në kanë dërua dhe respektua shqiptarët që jenë këtu, dhe nësi shqiptarë kemë obligim të respektojmë Zefin dhe shumë e shumë ata që janë si Zefi, njërës të mirë, menojnë mirë, e duen komunitetin, e duen me vepra, Zefi s'na ka dashtë kur me fjalë, as me prava, por vepra të ti, sinqerta, me këtë komunitet, të regonë edhe sot, ju që mirë një pjesë të respektojmë të njerin Zefleshin. Faleminderit. Ftojmë veteranin dhe aktivistin e komunitetit tonë, Vesel Ujkaj. Të nderuemi të mnuma, familja Zefleshit, të rrëmë të triak, vazbë dhe botra të gjësajri, njëse përpicemi, në këtë datë historike me thonë për një njërit blefshëm të komunitetit to që ishte nuk është ma me nevet, por në zemra tona do tjetë gjithëherë. Me ta me folë për dhe Zefleshin, ta është vetëm këshme përshrit fjallët e bukura gjithë tyne që folë për Amerit. Veç unë jam 100% zbashkut me fjallë që folën për Zefleshin dhe unë besë që nuk kam në harru e njëri i vlefshëm dhe ndihem shumë mungesën e tina dhe shumëve tina që nuk i kemë më vetin që të kanë shkuën njëtë njëmë shumë. Përshëndes familjën e tina, përshëndes autorin dhe gjitha ta që kanë bashkëpunua me ta dhe nuk e harrojnë dhe kjo fëpërjet kujtimi ti i paharrojshëm. Zotë ju rrëvrujt, zotë ju me kuftë. Nëse ka diçka për të thanë poetin Drek Puri. Që dhe më gjithë ju u si mërë një pjesën këtë të pjesë. Me folë për Zefleshin, unë jam monuar të njëtën më i përbajt në vërtetës, rrës sa këm ditë. Nuk këm pas mundësi me pas në komunikim në lidhje me jetën e ti, ose me vibrat e ti për gjatë jetës në këm kalofë do. Për arsye se në shtane ka shtu edhe puna e ti, si ka kënë tjetër në shtane që më alakë, nuk këna pas një komunikim përgjithshëm. Por unë në kom njoftë të librin e ti që është e kom marrë për para disa ditëve, të dëmënohë. Edhe më kualon disa mresa tjerë zakonshme. Ky për muë ka kënë një njeri me cilësi të rrava, ndash njërzore, ndash politike, ndash si shkrimtare, ndash si gazetare. Se kishte marrë pjesë në disa aktivitete qysh me kohën.
E, ai si e kupton poetin, dhe fleshit mund është me kuptua në shumë mënyra edhe në shumë dekada, jo vetëm dekadën e sot me si jetojnë, por është edhe në kalumen. Mas i menimet e ti, japin atë këshilë, japin ato menime kështë thjelta, e kështë do me thonë se, sa çdo njeri e bojnë me kuptua diçka për jetën e vetë ose për jetën e tjerëve. Janë disa mesazhe, si javlen ndash si familje, ndash si shoqni, ndash edhe si në çështje politike ose çështje shoqërore. Kjo i përgjithshëm kujtimi i tij, ashtu si ka lanë diçka për fëmijët, e në bërman për shtypje, për thënë drejtën, ishalla djali ti ka me zëvëncua me të njëra. Falenderojmë për pjesëmarrjen e vazhdueshme në aktivitetet e kuvendit, Anton Tilajçen, nëse ka diçka për të folur. Falenderoj pjesëmarrës, të ndërruar organizator, ndërruar Dom Gjergji, ndërruar Dom Noshi, votuosi Pjetër Jaku, bashkëshorti, ndërruar familje, ndërruar drejtues i promovimit i librit. Unë, me të vërtet, kur ndëgjova fjalët e parafojcëve, unë ndjeva disa ndryshime si me emocione. Ashtu, kur i ndëgjova poezi të lexuara nga parafosit tanë të vërtet, pash se neve ose në mesin tonë mungon një njëri shumë e vlerë. Një gjë që unë kisha me sugjerua të gjithë ne, që njerëz të tillë duhet t'i vlerësojmë, duhet t'i promovojmë, duhet t'i qesim parënesh, edhe ma shumë sa janë gjallë se sa pas vdekjes. Kjo faktikisht në mëngon të këne. Njës të tjilë duhet kjo qesim dri që ata të vlerësohen edhe ma shumë dhe në këtë mënyrë sigurisht edhe motivohen të punojnë dhe të japin ma shumë për komunitetit dhe vlerat e tyre të ngritën ma lartë. Me gjitha, unë e vlerësoj punën e madhe të zëtni Pjetër Jakut me antarët e familjes bashkëshorten, nuk e lanë haves veprën dhe punën e tina të zë Vleshit. Unë vërtet nuk i takoj gjeneratës së zë Vleshit, por këm pas fatin që ta takoj. Të marë pas parasysh se unë jam një dashamirës instrumenteve populore, këm pas ras të ndëgjoj në për intervistat ndryshme, në për festat ndryshme, në kostumin tashon në kostumin këntar me instrumenta populore. Le, unë vërtet e ka i këm pa Kompa fëtyrën e një artistit vërtet, një dashamirësit të adleo të vetë, të gjuhësë vetë dhe kombit të ti. Dhe mendoj se shumica prej nështë, dhe përthoj se gjithë, e kemi për detyrë, e kemi për obligim, për ata që neve jemi kompetent dhe kemi aftësi të japim sa ma shumë për të lindjen, për gjuhën, për adleo të tonë. Sepse a ishti ishte pra që në lindi dhe në rriti i kryet, dhe neve jemi dhe vazhdojmë këtu në këte vend. Edhe njëherë, vetëm mbetet të përgëzoj autorin, të përgëzoj familjen që vërtet janë pasars të një personi i cili ju vetëm se i lam rapa familjes, gjenërat e mira, por i lam rapa dhe komitetit, për çka do të jetë të mborër. Pra, vërtet se Vleshi sot, fizikisht, nuk është me ne, por aj është këtu me ne dhe ne flasëm e imashin e tina. Aj pas lehën e letë, kurse familja pas fatin e mbarën të jetë. Njëherë shpresoj se në të armën, njërzit të nivellit të këtijel, do t'i promovojmë edhe ma shumë, edhe ma tepër, edhe që kohës kur janë në mesin tonë. E jo vetë ma tërë kur i gëngë mene. Falim nere.
si autor librash edhe si dashamirës i letërsisë. Falënderim posa që më përdomdoshit. Po ke diçka mundesh më hap. Nuk e dëshirojmë, nëse ke diçka mundesh më hap. Atëherë, po ashtu, një falënderim të veçantë për mediat e komunitetit dhe për të gjithë ata që e kanë bërë share njoftimin e këtij aktiviteti. Të gjithë. Por në veçanti për dy televizorët e komunitetit. Unë do përmendja një aspekt tjetër që natyrisht në njohja specifike është lënë pa përmend nga folësit. Zefi si reporter televiziv. Kam pas rastin me punu me Zefin, televizionin ton, por ajo që më befason të tek Zefi, se i gjithmonë që ndrimi i vetë, si që përmendë dhe para folësit, një njeri busqeshur, një njeri që transmeton të mirësi. Dhe pikërisht është ajo që i ka mbledhur gjithë njerëz sot. Mirësia e tij. Mirësia e një njeriu që s'është më, po ka lënë imazhin e mirë. Ashtu sikur se përmendi edhe Antoni, në shqiptarët e kemi zakon të flasim fjalë të mira për ata që kanë hingur. Po duhet të flasim fjalë të mira edhe për ata që jetojnë. Duke folur për Zefin si gazetar televiziv, nuk më harrohet një reportazh që më bëri disi xheloz mua në atë moment kur kam punuar bashkë me Zefin, sepse ishim në fillimet tona nuk e njëja mirë komunitetin. E Zefi gjen një detaj të bukur shqiptarët në një park që shkonin shpesh. Dhe ne transmetojmë televizion gjërat zakonshme, mitingje, deklarata, mbledhje, konferenca, por nuk transmetonim jetën e vërtet, njeriu në vërtet, fëmijët që lozin në park, dashurinë e njerëzve, thjeshtësinë e njerëzve. Dhe kjo më tregoi dhe më mësoi njëkohësisht se duhet ta njohësh jetën dhe duhet ta shohësh atë me syrin pozitiv. Natyrisht në këto momente ndaj me ju dhe kujtimet më të mira, edhe për familjen, edhe për revistën Kuvendi që mori përsipër këtë nismë për të përmbledhur krijimet e Zefit, dhe një urim për gjithë ata që shkruajnë, mos harroni, mos lini vepra postume. Edhe për mua është, jo. Por përpiquni sa jeni gjatë të bëni më të mirë, edhe falë biznesmenëve të komunitetit që kanë ditur edhe qendrave fetare të sponsorizojnë vlerat mirëfillta. Edhe njëherë, po ndajemi këtu them me imazhin e Zefit, me imazhin që do të na mbetet edhe pas këtij takimi, me busqeshjen e tij, edhe me dëshirën që njerëzit e mirë, që lënë imazhin e mirë, janë ata që duhet promovojnë. Ju faleminderit, familjes. Ju do të thoj diçka ose Jalina Palushi. Në fakt nuk kam pas rastin që ta njoh Zefin në person, duke të kam takuar në mbrëmjen e letërsisë kështu tërth orësi, nga që i drejtohet edhe mbrëmjen atë për ju. Po, në përmjet poezisë ti, a i sikur flet edhe me ne i sot, edhe me aktualen e sotshme të këti komunitetit. Qëfar ndohë në komunitet, zakonisht vrapojmë mas jam vetvetja, kush jam unë, edhe kërkojmë që të shpalosim se kush jam unë dhe harrojmë atë që ndodhet pranë nesh dhe harrojmë meritat e persona që janë rreth nesh, në ushtasht edhe egoja që kërkojmë nga që kemi lëvizur në një vend tjetër dhe kërkojmë me kënd të succession. Marshkas nga kjo poezi, për këtë fjallë që thamë, dhe poezia e ti titulohet Jam Unët. Umblodhen jam unët në një salë të male, e para herë që të tjerë s'kishte, vetëm jam unë nga i pari gjerë në fund, mania të qenit i parë i ngiste. Dëgjoni këto, tha jam unë i parë. Dëgjoni me vëmendje çfarë do la fos. Ndër gjithë jam unët në këtë sallë, jam vetëm unë ai që volos.
Unë gretë nga jamuni nga mesi diko. Pa dale mërë dale që bëhet këto. Po kujt nja shet këto mërë qonë. Kryetarë këtu kam qenë e jamon. Po kush po pret të folurin e rallës. Pa rallë unë gretë jam uni funcalës. Me gjithë rasti me la këtu në fund, i pari të gjithëve këtu jamon. Qetë qetë ungrit nga një jamon tjetër. Filloj të fliste si një burri menqër. Po pse më rëtlej zërziheni ka të shumë, ju të gjithë e dini se para jush jamon. Faleminderit Albina, nëse dikush tjetër ka më rakë të... Po pa tjetër. Propozim nga vemi. Mendoj që me iniciativën e shoqatës Mërdita, po gjithë shoqatët Shqip Forcë e Biqigan, dhe përfshirë revistën ku vemi, t'i bat një propozim Presidentit Republikë Shqipërisë për një deputat, motivacionin mund tjetë onder i komit, atë gjithë shkartetës këndë bëvë, për gjithë të vim të rritë që edhe jetën e ti që e ka bërë që vim këti komunitetit. Dhe dësoj që të tjetë një gjanë njës papët, atë që të thërë edhe shumë para forës, profesori që të ndërojës papët të shqilë e patëzdekës. Kjo është mëllimim. Po, patjene, parlament për propozitin. Nëse dikush tjetër dëshiron. Atëres me dhe gjatë tjetër veset ju falenderoj edhe njëherë për pjesëmarrjen dhe për fjalët e mira që folët për të ndjerin Zef Leshi, për poezit, vargjet, të cilat noshta diku në shumë pak rreshta, por me një mendim shumë të thellë poetik. Edhe njëherë faleminderit për pjesëmarrjen.